Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse urinoni më shumë se dhjetë erë gjaditës, përgjigja ekspertve dhe ju befasoj. Peter Oli, kirur konsulent urologik në klinikën e shëndetit të burave në Kingston, Thotë se ja vlen të konsultoheni me një ekspert për nevojën për urinim më shumë se 10 herë në ditë. Trupi prodhon urinën si një mënyrë për të nxjerrë toksina dhe me urinat dhe është një nga funksionet më të rëndësishme, tregoi eksperti. Gjithmonë dhe më shumë se 10 herë mund të jenë shenja diçka e që nuk është në rregull, pasi një sërë sëmundjesh mund të bëje që urinimi të ndodhë më shumë se zakonisht shtoi ai. Këto përfshi Diabeti Kur ka shumë sheqer në gjak, veshkat tona detyrohen të punojnë edhe më shumë për të filtruar dhe thithur glukozën dhe për të nxjerrë atë si urinë, shpjegoi Holi. Kur dikush që konsumon shumë sheqer dhe do të urinojë shumë, kjo mund të jetë shenjë paralajmëruese për diabetin e tipi 2. Prania e glukozës mund të krijojë gjithashtu një erë të ëmbël gjatë urinimit, shtoi eksperti. Një tjetër shkak është edhe goditja në tru. Një goditje ndollë kur një e në e gjakut që transporton oksigen në tru, ose blokohet ose shpërthen, dhe mund të kryojë probleme në sistemin tonë nervor që Nervat e lidhura me fshikëzën mund të preken dhe si rezultat mund të duhet që të urinoni më shpesh, ose që të humbis një aftësino për të mbajturat të në fshikëzën të uaj, citoj eksperti. Një tjetër problem kryesisht tek burrat është të prostata e zmadhuar. Shumica e meshkujve përjetojnë në një prostatë të zmadhuar, një gjëndër që gjendet pranë fshikzës së një mashkulli, ndërsa arritet dhe ajo zakonisht tek meshkujt mbi 50 vjeç, shanset shtohen. Kjo mund të bëjë që personi të përjetojë një presion shtesë në fshikzë dhe në uretër dhe të shkaktojë një frekuencë të shtuar të urinimit si dhe vështirësi të madhe gjatë urinimit, citoj eksperti. Kancër i fshikzës mund tjetë një tjetër problem kryesor që u bënd të urinoni më shumë se zakonisht. Fshikza është një pjesë jetike e procesit të urinimi, dhe një tumor në të mund të ndikoj në mënyrën se si urinoni i thaholi. Mund të në nëndodhë që të urinoj më më shpesht se zakonisht ose mund të ndihim dhimbje ndërsa e bëjmë këtë dhe mund të kryoj gjithashtu njësin e nevojës për të urinuar edhe kur fshikza nuk është të mushur. Infekcionet mund të në gjithashtu një tjetër arsye. Klamidia ose gonoreja janë infekcionet të cilat në shtetet e bashkuarat Amerikës janë të lidhura kryesisht edhe me rritjen e urinimit. Këto së mundje mund të kryojnë e gjithashtu një nëzitje ose djegje gjatë urinimit dhe të bëjnë urinën të turbut në pamje dhe të kryojnë një erë të fort citojnë eksperti. Infekcionet urinare shpesh shkaktojnë nga bakterje që hynë në uretër dhe kryojnë e gjithashtu inflamacione. Kjo mund të qojnë në urinim dhe shpesh edhe në ndjesit djegje ose apne që shfaqen edhe me gjak në urinë citojnë eksperti. Shtadzania mund tjetë një tjetër arsye. është e arsueshme që, nërsa fëmija arritet, a ju ushtronë më shumë presion në fshikzën e nënës dhe shkakton urinim më të shpesht. Me gjithatë një arritje në frekuencën e urinimit mund të shfaqen në fazën shumë të ershme për parasit gruaja të kuptoj se është shtadzan. Kjo është shkaktuar nga një arritje hormoneve progresive të cilat kryojnë edhe probleme në gjëndrën tuaj të fshikzës edhe pse shpesh e injorojmë dhe nuk i kushtojmë rëndësin e duhur, pasi duke të se diçka shkon mirë, urina është një element kryesor që mund të zbuloj problemet e rënda shëndërcore. Kur diçka e dukshme si aroma e rëndë ose një jo normal e ndryshon, atëherë duhet të bëni më shumë kujdes. Nëse urina duke të si një e birës e lehtë, kjo të të thotë që pa tjetër duhet të konsumoni më shumë ujë dhe nëse është me errët, mund të sinjalizojë për ndonjë infeksion bakterial, por çfarë ndodh nëse duket të shkumëzuar? Diçka nuk shkon mirë dhe ja çfarë duhet të dini nëse urina juaj shkumëzohet. Thjesht mund të keni urinuar shpejt. Sësia e fluskave të urinës është normale dhe kjo mund të ndikojnë nga shpitesia e urinës dhe sa shumë keni qëndruar pashkuar në tualet. Një rjedhe normale e urinimit zgjatë rreth 15 ml për sekund dhe jo do mos do shmërisht. Një tjetër arsue është se veshkat nuk për funksionojnë si duhet. Veshkat punojnë për të filtruar gjakun dhe substancat e urinës në mënyrë specifike, proteinat kështu që urina juaj duke të shkumëzuar. Mund jetë për shkak të proteinave dhe të e bërta, gjë që sinjalizon se diçka nuk për shkon mirë me veshkat. Në rethonë normale, filtrat e veshkave nuk lejojnë që molekulat e proteinës nga gjaku të kalojnë dhe të përfundojnë në urinë. Një rjedhje proteinave në urinë është të përgjezis edhe dëshmi e filtrimit të veshkave të dëmtuara, por urina e shkumëzuar është vetëm një shenje veshkave të dëmtuara shenja të tjera përfshinë për e njëtjen për shkak të mbajtjes të sasisë të lëngjeve ose shtim të peshës, edhe nëse për përjetoni ndonjë nga këto simptoma, është koha që të vizitoni një mjek. Jeni të dehidratuar. Uj është një nga substancat që gjendë në urin dhe kështu që, nëse po konsumoni uj sa duhet ndodhë që urina juaj të shkumëzohet. Sa më i dehidratuar të jesh, a që me forcuar dhe tjetë urina dhe përpasoj, do të ndodhë dhe shkumë Ju keni diabet ose hipertension, proteina në uri në fute sërish në loj, të dyja kushtet e diabeti që ndikon në nivelin e isullinë së trupi dhe hipertensioni, mund të ndikoj në rritje e gjakut në veshka duke dëmtuar funksionin e tyre. Kjo presion shkakton në rritje të stresi që që në dëmtim dhe ndikon në uri, si diabeti ashtu dhe hipertensioni kanë simptomat të tjera. Gjithashtu diabeti shpesh vjen me urinimin dhe etjen dhe gjithashtu hipertensioni mund të shfaqet si dhimbje në gjoks. Keni një infekcion kronik. Infekcioni kronik ose hepatiti gjithashtu mund të shkaktoj e problemet të te përta në urin, citon e lëthpiko. Disa infekcione mund të sulmoj në drejt për drejt filtra dhe veshkave, të tjera të shkaktoj një inflamacione që mund të ndikoj në funksionin e veshkave. Mund të keni marrë medikamente për dhimbjet. Nëse keni marë për një kohë të gjatë medikamentet për dhimbjen, atër mund tjetë edhe shkaktar i urinës është kumëzuar. Ato mund të risin nivellin e proteinave në urinën të uaj dhe mund të rezultojnë në, në reakcion allergike që shkaktojnë inflamacione në veshka. Keni së mundje autoimmune Së mundjet autoimmune gjithashtu shkaktojnë në stres dhe të ndosin në veshka duke shkaktuar dëmë të mjeftueshme për të prishur edhe proceset e filtrimit. Sëmundje të autoimmune mund të qojnë në proteinën në urinë në përmjetë sistemi të urinarë duke sulmuar vetë filtrat e veshkave. Mund të keni edhe dhlojet të tjera të sëmundjeve, pranda ekspertët e health line të regojnë se duhet të bëne një vizit specifike të këmjeku juaj. Shpestësia e urinimit është një indikator që të regonë se sa i hidratuar është trupi. Qoftë nëse urinoni shumë rrallë ose shumë shpesh se të tjerët, është e rëndësishme të dini se sa shpesh duhet të urinoni brenda një dite. Normalisht, që nuk ka ndonjë numër specifik, mirë po, çfarë do lloj që të mund të tregojë shumë për shëndetin tuaj. Doktor Neil Grassley ka treguar arsyet kryesore dhe thelbësore për urinimin. Si që të cekëm edhe me erët, nuk kanë në një numër definitiv se sa erë duhet të urinoni. Mirë po, mesatari është njerëzit urinojnë të paktën 4 erë në dit, dërsa maksimumi 7 erë në dit. Nëse urinoni më shpesh të 7 erë, më shkërjoni endë panik. Ka shumë faktorë që ndikojnë në shpeshtësin e urinës, përfshirë edhe hidratimin. Nëse konsumoni shumë uj, do të urinoni më shpesh. Rëdhimish nëse pini alkohol ose kafe do të shkoni në tualet më shpesh. Nëse urinoni një mdjetër më shumë në dit ose më shumë se zakonisht, mund të keni konsumuar edhe shumë ujë, por kjo nuk do të thotë se nuk keni ndo një problem dhe shqetsi me urinimi. Gjithashtu ekspert do të, të regoj nëse. Mbajtje e urinimit në regull është rëndësishme dhe për shëndetit. Nëse vëreni ndryshime të tila, bëni një vizit më specifike të këmje juaj. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë të mos të zvëndësoj në këshillën nga mjeku juaj, ose ofru e si i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërve primet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i të këtë video, do juftoj ati bonit like, dhe, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.